Ja ku jemi sërish në Pa Filtra në Edion Top Channel, në këtë pasdite të së diellës dhe më njëherë pa humbur kohë, ftojmë me një Duart Rokiti personazhin e radhës. Përshëndetje. Mirë se vjen në program. Yeah. Si je? Mirë. I ke ndjekur këta? Po, të mbretën po. Kush të pëlqen më shumë? Shumë. Francesca është, domethënë, favorite. Faleminderit. Profesori kam shumë respekt veçantë. Birk. Shqipja. Aha, po Eriola? Eriola ka marrë një Shqipëri të mëqafë, po. Kjo është vërtet. Me që na ke ndjekur, është momenti që ne të ndjekim ty. Si quesh, sa vjeç je, na fol pak për veten. Unë quhem Eri, jam 23 vjeç, vim nga qyteti Lushnjës. Pasioni im është muzika. Kam marrë sot të promovoj veten. Sepse kam gjithë ato vite që merrem edhe s'më ka hec deri diku. Pra ky është halli jot, le ta themi. Po, ky është halli im. Që kërkon ndihmë nga opinionistët tanë, sugjerime, se si ti je në tregun e muzikës shqiptare. Sa vjeç ishe, më fal? 23. Shqipe. Po, më fal Francesca, po. Dishe të pyesje çfarë lloj muzike bën? Na trego pak për. Më shumë pjesë hip-hopit, komerciali. Të këto jam më shumë. Po pse nuk të ka ecur thua? S'më ka ecur sepse kam qenë gjithmonë i pavarur, kam vazhduar vet. Edhe kjo më ka penguar disi. Po ti ke tentuar në disa, le të themi, kompeticiona, kam tentuar, por ka pas gjithmonë pengesa. Si çfarë për shembull? Pjesa financiare, domethënë, që është kryesorja e kësaj gjëje. Okej. Pastaj vjen gjitha me radhë tjerat. Jo, kryesorja është talenti. Mirë se erdhe edhe një herë. Ditësore është financa. Pyetja është, ti nuk je në një vend që është e lirë, ti mund të hapësh një Instagram, një TikTok dhe një YouTube në 3 sekonda dhe e ke falas, çfarë, pse jo? Atëherë, unë disa muzika që i kam bërë edhe i kam në YouTube. Okej. Këngët. Okej, çeki në YouTube. Nuk më ka hec. Po si mund t'i promovosh ti në YouTube kur nuk ke Instagram dhe TikTok? Ose të mos TikTok o të sot. TikTok tani është profesor. Po, si të depërtoj Eri në tregun shqiptar? Si mendon që duhet të depërtoj? Atëherë para herë që ai ka bërë një lëvizje interesante sepse ka ardhur këtu midis nesh. Patjetër. Ne kishim dëgjuar herë. Në momentin që ti je këtu te Pa Filtra, ti tash ti në farë mënyrë je shumë i njohur, ëh, sepse duke patur parasysh që gati gjithë Shqipëria na shikon ditë në diell, edhe ty të ka parë gjithë Shqipëria. Tashmë ti nuk mund të fshihesh mas gishtet, thua se jo, nuk më njeh njerëj. Ti duhet ta shfrytëzosh këtë rast që me këtë që po bën sot, në të bëhesh i famshëm. Dhe si, ashtu siç thanë dhe kolegët e mia, e para duhet të hapësh të gjithë rrjetet sociale të mundshme tua dhe të vësh të gjithë aktivitetin tënd. Të bësh miq Ronaldo, Shqipe, edhe personazhe publike që të ndihmojnë, dhe pse jo? Dhe ata duke shkruar për ty në faqen tënde, më që ti je akoma më i pëlqyer nga publiku. Kemi një version të, si është emri jot i artit më? Young Don. Young Don. Ne kemi një version të shkurtër të këngës së re të Young Donit në emision, do ta vendosim nga regjia, kështu që tregoj një herë këtyre more se ku di unë, ndoshta skena është e jot, ja performa. Dua të bëj modele të klipit tënd. Në mes të skenës. O Eri, kishim një version të shkurtër të këngës. E njifkër ka aq mirë skenën, sa e pushtoj, shkoj në çdo këngë të skenës. Bravo Eri, bravo, jam i lumtur që çuna të tillë vinë në program. Pak më gjatë o Eri, na e lën gjysëm. Unë kam një pyetje për ty që këta sigurisht harruan ta bëni dhe do i zbritet nga rroga. Çfarë punë bën për ditëshmëri? Aktualisht punoj si kryekamarier. Të kamarier, bravo. Bravo. Përshëndesim gjithë çunat që punojmë. Nuk kam turp të punojmë. Për mua puna kamarierit është një punë fisnike që sjell të ardhurat 2 orë. Absolutisht. Edhe nuk është
për turp, punosh kamarerët, si që të thonë disa. Është punë ndershme, të bravo që. Bravo. Do më thua shku punon që dëvit dë gjoj këngën e dhe... Kur paguar shkjer e lelik e sponsorit, mu më thot ku punon. Të lutem, dua... Dua një zgjidhje urgjente për djalin Eriola. Jemi 3 minutë, mersi që keqë minutajin, si personi më i vjetër në thonjza nga grupin IDL. Me ritmin që na dha dhe alegrin, ne si stafi të djelës, mendojmë që të ndihmojmë të bësh klipin tënd të parë video music. Je lumtur më. Dhe ama me një kusht. Hap rrjetet sociale si që tha Franqi, bëj coverat edhe klipi dhe do jesh kudo verës që vjen. Shumë faleminderit. Ja, pra, zgjidhje të tilla duam në Pa Filtra Eri. Do ta shohim klipin tënd javës që vjen në program. Të falenderoj shumë që ishe në Pa Filtra. Durojm shumë suksese. Ndërkohë, faleminderit. Dua të flas pak me Shqipen. Me Shqiponjën në këtë program. Shqipe, kush të ka mërzitur ty? Askush më nuk është shumë mirë sot. Çfarë ke ti? Jam shumë mirë. Ta ka thyer dikur zemrën? Ta ka lënduar? Hap ju shoqënisë, shipe, se ne ta zgjidhim hallin. Nuk e di vetë rekomandimet tona. Shipja hallin më të madh e ka zgjidhur disa kohë më parë te klinika e syve me doktorin e shkencave Nadon Qafa, Universal Eye Hospital. Doktor Nadon. Sepse të kesh syze është një hall. Por ky hall zgjidhet duke hequr shumë shpejt në Universal Eye Hospital, spitali më i famshëm për eliminimin e syzeve në Shqipëri, tashmë ofron metodat më moderne të okulistikës. Në pak minuta, fal metodave femtoelastik dhe Smile, ju mund të korrigjoni 100% shikimin tuaj, pra nuk keni më nevojë për të mbajtur syze. Tashmë është vërtet, pra siç e thash, ju mund të hiqni syzet vetëm me 1700 euro. Më lirë nuk bëhet. Mund ta gjeni në Instagram në ueh.al ose dr.nadonqafa, që është pra doktori i shkencave, apo në numrin e telefonit 069 60 20 011. Universal Eye Hospital si e dritë në sy tuaj. Me këtë ritëm, humor, energji ftojmë personazhin e radhës me një super duar trokitje. Mirë se vjen në program. Përshëndetje, si jeni? Sa i buzëqeshur, o zot. Duke shumë i lumtur. Si quhesh? Përshëndetje, unë jam Luis Sheta. Mosha ime është 19 vjet. 19 vjeç. Dhe vi nga shumë gjëra. Ç'do të thon, vi nga shumë. Na i shpjegoj çiksa që të na informosh për çfarë të këshilloj. Çfarë halli ke? Atëherë, unë jam një nga personat që jam rritur pa kujdes prindëror, në fakt. Jam rritur në institucionet e shtetit shqiptar. Dhe në qytetin, në çdo institucion ku kam jetuar unë, tek unë dhe çdo mikimi është bullizmi, janë disa gjëra jo të duhura. Je rritur në Tiranë apo në ndonjë? Jam rritur në qendrën pesë të madhe, që quhet Rezedielli. Pastaj kam ikur në qytetin e Shkodrës. Po këtë bullizmin e kanë ndjerë në shkollë apo e kanë ndjerë në shkollë, në qendrën sociale edhe në rrugë ndodh. Mund të pyes për rrethanat e prindërve tuaj, domethënë si ishte situata juaj që përfunduat në jetën e atëherë me datë 28/12/2004 në orën 12 të natës unë kisha lindur më saktë. Dhe me çfarë jam informuar, mamaja thonë që vuan nga shëndeti mendor. Okej. Okay. E kishte braktisur babai. Dhe fatkeqësia ime ishte që të shkoja të jetoja në jetimore. E kuptova. Ti i njef prindrit e tu? Ka rritur do me thënë që të kryosh të pak të nukej me mamin, një kontakt me babin ose me familjarët? Prindrit i njof, në fakt. Me mama nuk flas fare sepse e urrej. Okej. Sepse është diçka që nuk ja fal dot. Dhe sa herë që e shikoj në rrugë, në fakt u ndryshoi
rrugën. Nuk ja fal dot këtë gjë sepse nuk është se jam vetëm unë personi. Jemi edhe tre vëllezër të tjerë që po rriten në jetimore. Dhe ti jeton me ta sot? Unë sot jetoj në Tiranë, faleminderit Zotit. Këtu më ka bërë forca ime, dëshira ime që të vinë në Tiranë. Ti jeton me vlezërit apo jo, jeton vetëm? Jo, jetoj në qytet studenti në Konvikt. Cili është qëllimi jot që ka ardhur në mision? Po. Kush është qëllimi? Atëherë, qëllimi im është që të jap disa këshilla në fakt me bullizmin. Okej. Okay. Mm-hmm. Ku konsiston bullizmi kundrejt teje? Çfarë të kanë thënë kryesisht, pra, me çfarë janë marrë? Atëherë janë marrë me shumë gjëra në fakt. E para është që bullizmi në shkolla ekziston shumë dhe unë jam një nga ata personat që më kanë sharë në shkollë. Për çfarë? Sepse ti je një person i pari pa kujdes prindëror, no. Që nuk ka kush kujdeset për ty. Pra fakti që ti vjen nga jetimore të ka bërë të bullizohesh në shkolla, në përditshmëri? Në shkolla te ku kam studiuar. Po kjo vjen nga shokët e tu apo nga mësuesit? Nga e gjithë shkolla, duke filluar nga klasa ime, duke filluar dhe mësuesit. Po, si, Luiz, si të bënd të ndihesh ky fakt që ka qiri mban në supe një peshë ka qëtë mave? Në fakt, ky fakt më streson pak sepse më mërzit brenda vedit. Nga njërë anë edhe qaj nga halli që kam. Po se është e përdiqme. Pra rasti që... Si që të ti pak më parë që unë isha shumë i lumtur. Të pash solar, të busqeshur. Unë jam gjithmonë i lumtur. Mua çdo fjalë tani kam marrë një mësim nga jeta më saktë. Që është një shoqe ke? Jo. Shoqërime? Shoqëri nuk kam në Tiranë. Nuk do të rish ti me ta, po nuk do të rinë ata me ty. Unë dua shoqëri, po shoqëria nuk më ofron. Do të thon ti kërkon që të jesh shoqëri. Luiz, duhet të bëhem unë shoqja jote. Pranoj më një herë. Një djalë kaq i mirë dhe kaq solar si ti. Ndjej të bëj diçka, Ronaldo, se është emocioni momentit. Unë kam nevoj për njerës që të më japin busqeshje. Tani, Luiz, këtë varëse e ka marrë në një periudhë ku jam djerë vetëm gjatë jetës time dhe si shenjë që unë do jem shoqja jote, kjo është për ty. Dhe, hiqe, ma hiqe, është me syrin e keqë që të mos marrin nësysh se je bukurosh, kjo shenja e parë e shoqërisë tonë. Nuk di pa heq. Na ndimo e hoqe. Unë jam, unë dhe të katërt nga ne, jemi miqët e tu, dhe unë saherë që ti të ndihesh vetëm, jenë një telefonat largë meje. Pam. Kaq. Ti që ndihesh. Francesca! Do bëhesh shoqe me Luisin? Po, Luis dhe jo thjesht në program, unë kam dëshirë që sot, parë të gjithve, të ftoj për një drekë, një ditë këtë jave, bashkë me antarë të tjerë të jurisë, që të bëhemi me vërtet shokë, jo të themi në program, si kur jemi shokë, dhe pastaj dalim nga studio, realisht, unë kam shumë dëshirë që të hajmë një drekë, që të njohim ty, sepse je një djalë shumë pozitiv, me një histori që realisht vlen për të promovuar, vlen të promovohesh, vlen të flasësh për çfarë të ka ndodhur ty. Si. Ti na falë qetësi shpirtërore, yes. Dhe... Shpresoj ta pranosh. Profesor, gjon do thosha për të bërë pak shaka drekën e siguruam e paguam burri Franceskës. Po tani kush i paguam? A mund të bënim në fakultetin ku ti jep mësim? Mund të bënim diçka me djalin që të jepte mesazhe për të rinë të kësaj shoqërie, të rinë të kësaj shoqërie që të japi mesazhe të forta sepse ka të tjerë njerëz si Luisi në këtë vend që rriten jetimore fatkeqësisht nga prindër të papërgjegjshëm. E para vet ardha e Luisit tu është një shembull jashtëzakonshëm për të gjithë. Mund bëjmë diçka nëpër fakultete, organizata. Po patjetër që mund ta bëjmë, organizata shoqërore, po edhe brenda universiteteve që më tepër që aty ku janë student, pra mm-hmm. i barabart me ata. Por do t'jap vetëm një këshill. Nënvlerësoj ata që të shajnë, është e keqja tyre, jo e keqja jote. Takon njerëz dhe ke për të parë që ka plot njerëz mirë këtë botë që në fakt të vlerësojnë për atë që je dhe jo për fajet e të tjerëve.
Dhe thën kjo profesor për të vazhduar, një nga njerëzit Luis, më të lënçuar publikisht, është Jacqueline Legatari dhe sot duke ndjekur programin më shkruan dhe është gatshme të ndihmoj, të këshilloj, të bësh pjesë organizatave, të japi një plan të mirësill se si të bësh socializohesh me organizata ndryshme takum kauza. Luis, sa fëmijë dëshiron të kesh në jetë? Unë do bëja një gjest që e kanë bërë prindërit e vllajit tim që kanë birsuar një rëndavlezër. Dhe shëgatë të birsoje? Do birsoje një fëmijete. Sa shumë. Bravo. Êshtë vetëm 19 vjeqë. Më bukur se ka që nuk mund të ambinu të histori, Luis. Do shihemi për drejt gjatë sa javet, falenderoj që ishe në pa filtra. Do të shihemi së shpejti. Ishim me histori të vërteta shqiptarës dhe njerëzish. Shtu përfundon dhe ky program për sot, ju mos largoni nga ekrani Top Channel, pas pak vjen Rrethi Katror me pafundësisht debate dhe teori konspirative me një super Duar Trokitje. Falenderojmë Francesca Muratin, Eriola Doçin, Artan Trebiskon dhe Shqipe Hysenaj. Ne do të shihemi të dilën tjetër, deri atëherë, bëftë qef.